Pas hetimeve të SPAK, gjykata e posaçme ka vendosur sekuestrimin e 26 pasurive të Yllin Droqit, pronarit të dy televizioneve, RTV Ora dhe Ora News. Hetimet për Droqin kanë nisur më 21 korik 2020 në kuadër të ligjit antimafia. Yllin Droqi, i cili më përpara kishte emrin Gjemail Pasmaçiu, është arrestuar për trafik heroine në Turqi dhe Itali. Ai rezulton i kapur me heroin në 1998 në Turqi dhe në 2015 në Itali. Yllin Droqi u prangos në Itali edhe si organizator i trafikut të drogës. Droqi është shoqëruar në policinë e Tiranës për t'ju komunikuar vendimi i sekuestros së pasurisë. Ai është ndaluar teksa po udhëtonte me mjetin e tij nga FNSH dhe RNA së bashku me ekskortën e tij. Pjesë e pasurive të sekuestruara me urdhër të gjykatës në deklaratën e SPAK, ndër të tjera janë dhe 2 apartamente, 5 automjete, 7 troje dhe një sipërfaqe pylli. Mes pronave të sekuestruara është edhe televizioni Ora News, Channel One, si edhe shoqërit Yldon, Rendon Oil, Don UCD, Interkinex, Albania Bay Marine e të tjerë. SPAK thekson se Ndroqi akuzohet për krim të organizuar, korrupsion, trafik droge e të tjerë. Ndërko, palambrojtëse e Yllin Droqit i kundështoi këto akuza duke thënë se janë sulme politike të nxitura nga kryebashkiaku Erjon Veliaj. Brenda fatit ligjor 5 ditore ato ankimojnë në apel SPAK-u. Të gjithë pasuria e tij është krijuar nga burimet ligjshme. Ai mendon se është sulm politik për shkak të gjyqit tjetër që po zhvillohet kundër kryetarit të bashkisë Zotit Velia. Ndërkohë SPAK shton se në vitin 1998 Yllin Droqi, i cili atëherë mbante emrin Gjemail Pasmaçiu, është arrestuar për trafik heroine në Turqi në sajt të operacionit policor ESAS. Më pas është vërtetuar përmes gjurmëve të gishtërinjve se Yllin Droqi është i njëjti person që u arrestua në Turqi. Autoritetet italiane kanë konfirmuar se në vitin 2004 Yllin Droqi është referuar tek autoritetet gjyqësore në përfundim të operacionit Baklava, si organizator i trafikut të drogës për llogari të një grupi kriminal. SPAK thekson gjithashtu se pasuritë e Yllin Droqit dhe familjarëve të tij kanë një nivel të pajustifikuar ekonomik dhe dyshohet se këto pasuri të paluajtshme apo të luajtshme janë fituar si rezultat i veprimtarisë së tij kriminale që ai ka zhvilluar në Shqipëri, Turqi dhe Itali. Prokuroria e posaçme gjithashtu shton se pasuria e deklaruar nuk përputhet me të ardhurat e familjes Ndroqi.